Jemi sot këtu për të denoncuar një skandal të drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve, një skandal që tregon qartë se shteti është privatizuar totalisht, se ligji nuk vepron dhe se qeveria e rilindjes, e cila godet me ligj e paligj mira biznese, nga ana tjetër mbron në mënyrë të paligjshme interesat familjare të tyre. Kontrolli i lartë i shtetit të filloj me urgjencë kontroll të theluar në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve dhe në drejtorinë e tatimeve në Tiranë. Kërkojmë gjithashtu që kontrolli i lartë i shtetit të filloj një kontroll në qendrën kombëtare të bizneseve lidhur me këtë skandal. Prokuroria të filloj hetimin kryesisht, qeveria të reagoj me njëherë për balë këti skandali kaq të rënd i cili e ka vendosur shtetin në funksion të interesave familjare. Kujtojmë që të gjitha faktet që sot bëhen publike janë siguruar nga webet publike të qendrës kombëtare të bizneseve dhe drejtorisë së përgjithshme të tatimeve dhe këto të dhëna të siguruara janë ruajtur për t'i dalë përpara çdo manipulimi qeveritar të tyre.